vëllezër dhe motra të nderuara, radhët e kaluara kemi folur për ringjallje, si një kusht shumë i rëndësishëm i besimit, dhe se është një vërtet e pamohueshme, ekzistenca e saj. Dhe kemi dhënë këtu, kemi diskutuar disa argumente logjik. Ndërkohë inshallah sot, do të tregojmë mënyrën se si Kurani famëlart e argumenton botën tjetër. E kemi thënë se gati 1/3 e Kuranit flet për botën tjetër. Shumë sure, shumë ajete shprehin pra se do të ekzistojë dita e ringjalljes. Metoda që ndjek Kurani në argumentimin e botës tjetër është se Allahu Xhalla Xhelaluhu na sjell tablo si nga bota makro që janë universi, si edhe nga bota mikro që është vetvetja jonë, ai na sjell pamje të krijimit dhe thot ashtu siç u kam krijuar, ashtu siç e kam krijuar pra, gjithë këto gjëra, gjithë këto aspekte ashtu do t'ju ringjall dhe do t'ju rikrijoj edhe një herë. Dhe pikërisht në surën Ra'd thot Allahu Xhalla Xhelaluhu, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighayri 'amadin tarawnaha thumma istawa'a 'alal 'arshi wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Vërtet Allahu Xhalla Xhelaluhu e ngriti qiellin, e lartësoi qiellin me shtylla që ju nuk i shikoni. Më pas bëri istiwa në arshin e tij. Pra u lartësua mbi arshin, mbi zotëroi nga dhënieu mbi të. Wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara. I nënshtroi diellin dhe hënën. Pse diellin dhe hënën? Sepse janë, themi, satelit që është hëna, dielli yll, janë dy gjëra, pra dy krijesa që ne i shikojmë çdo ditë dhe natë. Kullu yajri li ajalin musamma, çdo gjë pra në univers ecën drejt një afati të caktuar, pra drejt një fundi. Yudabbiru al-amra, ai e sundon dhe e kanë kontrol çështjen e tij, dhe gjithashtu ju paraqit juve argumentet me qëllim që ju të besoni dhe të jeni të bindur në takimin me të. Pra Allahu Xhalla Xhelaluhu na tregon se si ka krijuar pra këto gjëra në formën më perfekte, duke na dhënë argumente të ndryshme që ne i shikojmë dhe i studiojmë. Dhe nga këtu ne kuptojmë pra se do të rikthehemi tek ai. Sepse ai që i ka krijuar këto e risjell dhe e rikrijon dhe një herë universin dhe krijimin. Një tjetër ajet thot Allahu Xhalla Xhelaluhu duke shprehet pra duke thënë yauma natwi as-samaa'a ka tayyis sijilli lil kutub kama bada'na awwala khalqin nu'idu. Atë ditë, pra ditën e gjykimit, ditën e kiametit, ne e mbështjellim qiellin, ashtu siç mbështjellen fletët e një libri. Pra shkatrohet gjithçka, shkatrohet universi, gjithçka ndalon. Që të gjitha ligjet përmbysen, ligjet natyrore. Kama bada'na awwala khalqin nu'idu, ashtu siç e kemi filluar krijimin e universit, ashtu e rikthejmë. Pra siç e kemi nisur këtë univers në krijim, ashtu e rikthejmë dhe një herë. Wa'adan 'alaina. Dhe ky është premtimi jonë, thot Allahu Xhalla Xhelaluhu. Dhe vërtet ne e bëjmë, padyshim që e bëjmë dhe do ta bëjmë. Pra ashtu siç e ka krijuar universin Allahu Xhalla Xhelaluhu e rikthen. Dhe në një tjetër ajet thot e walejse alladhi khalaqa as-samawati wal arda bi qadirin ala an yakhluqa mithlahum. A nuk është i fuqishëm? A nuk ka mundësi që Allahu, ai i cili ka krijuar këtë univers, tokën dhe qiejt,
që i ka krijuar një herë dhe a ka fushi ai që ti rikrijoi të njëjtat? Pra këtu normalisht Allahu xhallaluhu fuqia e tij është e pakrahasueshme. Pra nuk ndahet fuqia e tij. Krijimi i një atomi është i njëjtë me krijimin e miliardave, miliarda atomeve apo miliarda gjërave. Pra nuk është si fuqia e njeriu, por Allahu xhallaluhu i drejtohet njeriu pra me këtë logjikë që sepse njeriu pra çfarë nuk kupton, krijimi nga zero është më i vështirë se sa rikrijimi diçkaje apo riprojektimi. Pra ne kur bëjmë diçka nga zero, kur projektojmë diçka apo një projekt ndryshëm, pra një projekt, kur projektojmë nga zero, e kemi shumë më të vështirë se sa kur e ribëm dhe një herë. Për Allahun xhaleshanu kjo nuk ekziston, por ai i drejtohet njeriu që ta kuptojë. Pra, qoftë Allahu xhaleshanu e ka krijuar këtë univers dhe e ka përsosur, a nuk është e mundur për të që ta rikrijojë edhe një herë të ngjashëm me të? Bela wa huwa al-khallaqul alim. Padyshim, ai është krijuesi i plot fuqishëm dhe i gjithditshëm. Në një tjetër ajet thot Allahu xhaleshanu: "Aw lam yaraw anna Allaha alladhi khalaqa as-samawati wal-arda wa lam ya'ya bi khalqihinna bi qadirin 'ala an yuhyiya al-mauta." A nuk e shikoni thot sa ai i cili krijoi qiejt dhe tokën? A nuk e shikoni dhe nuk u lodh nga krijimi i tyre? Dhe a nuk është ai i fuqishëm, i plot fuqishëm që të ringjallë të vdekurit? Pra për të shumë e thjesht, sepse ai ka krijuar pra dhe ka përsosur gjithë të gjithësi dhe nuk është lodhur hasha, pra lodhja nuk i takon Allahu xhalla xhalalu. Bela innahu ala kulli shay'in qadir. Pa dyshim ai është i gjithfuqishmi. Ai ka fuqi për krijimin e çdo gjëje. Ai ka fuqi për rikrijimin e çdo gjëje. Gjithashtu në një tjetër ajet tregohet apo krahasohet ringjallja e të vdekurve me ringjalljen e tokës nga shiu pas shiut. Dhe thuhet: "Wa min ayatihi annaka taral arda khashi'a fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat inna alladhi ahyaha la muhyi al-mauta innahu 'ala kulli shay'in qadir." Thot nga argumentet e tij është se ju e shikoni tokën e tharë, e përulur pra përpara tij. Dhe kur zbret uji, kur zbret shiu, ajo fillon të dridhet, fillon të gjallërohet. Dhe ai i cili e ringjall, ai i cili jep jetë me shi pas ujitjes, ai është që do të ringjall të vdekurit. Innahu ala kulli shay'in qadir, vërtet ai është i plot fuqishëm për gjithçka. Dhe më pas Allahu xhalla xhalaluhu pasi shpjegon argumentet në univers apo në botën makro, më pas zhvendoset edhe tek vetvetet tona, mënyrën se si na ka kriju neve. Dhe le të përmendim një ajet këtu. A yahsabu al-insanu an yutraka suda? A mos mendon njeriu se do të lihet pa ndonjë funksion, pra do të zhduket? A lam yakun nutfatan min mani yumna? A nuk ishte ai një pik fare që derdhet? Thumma kana alaqa fa khalaqa fa sawwa. Më pas u bë një pik gjaku e ngjizur. Dhe Allahu e krijoi atë dhe i dha formë. Faj'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha, dhe më pas krijoi mashkullin dhe femrën, dy çiftet. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta? A nuk është pra Allahu xhaleshanu, pra ky krijues, a nuk është i plot fuqishëm që ti ringjall të vdekurit, ti rikrijoj edhe një herë? Pra ashtu siç u ka kriju juve nga asgjëja, nga një pikë, dhe ju ka formësuar në formën më të bukur,
Pra a nuk është ai i plot fuqishëm që ta rikthej dhe një herë krijimin të ringjallë pra në botën tjetër. Pa dyshim, ai është i plot fuqishmi dhe ringjallet është e vërtet dhe hak, nuk ka dyshim në të, dhe inshallah Allahu xhaleshanu na i mundsof që, si që kemi thënë për herë, këto ajete, këto argumente, ti lexojmë, thellohemi në to, në kuptimet që japin, ti flasim me njëri tjetrin, sepse besimi ka nevoj pra, për karikim. Dhe besimi forcohet me argumente. Sa më shumë argumente njeriu të lexoj, të meditoj, ashtu edhe besimi i tij ringrihet. Dhe inshallah xhaleshanu na i mundsof pra që besimi jon gjithmonë të jetë i karikuar dhe i ringritur. Amin, alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.